Ndëruar shikues, është koha tani të zhvillojmë bisedën e dytë në këtë studion tonë verore, në këtë ditë që nuk është shumë verore, le të themi, por megjithatë, shpresoj se po ju përçojmë një atmosferë të mirë për këtë mëngjes. Jam me Fëmijë Guaçi Bytyçin, avokatën tonë të njohur, do të flasim për divorcin, a ka arritje të rasteve, kush janë ata të cilët gjini kërkuar më shumë të shkëputet martesa, cilët janë shkaktarët dhe pasojat që sjellin divorcin në Kosovë. Të gjitha këto do të mundohemi t'i prekim me avokatën tonë të nderuar. Përshëndetje, mirë se na erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se u gjej. Kënaqësit kemi që kemi ambient i mirë, flat, edhe veçanërisht me juve, Medi, me Qin Emision. Faleminderit, është kënaqësi. Faleminderit për ftesën edhe mirë. Pra do flasim për divorcin. Mund ta thoni, ka rritje, ka rënje të numrit të kërkesave? Tash këtë botër më bashkohore shkurëzimeve apo zgjidhjes martesës po i referuar me divorc. Besoj që është një shprehje e kuptueshme, po. Vetë fakti që lidhet kunora nën kupton që ligji mbi familjen ia funksionon edhe për zgjidhjen e kurorës. Edhe mund të them nga përvoja ime, duket ndoshta pse ton drejtohen shumë, po sigurt po më duket është në rritje trendi për zgjidhjen e martesës. Kjo kryesisht ndoshta ka subjektivizëm nga se unë jam avokate gjinisë femërore dhe femrat trokasin me letë në zyrën time, apo unë mendoj edhe faktorin tjetër që të ato është ngritë më vetëdija dhe nuk janë më sikur më përpara. Derisa më përpara nga përvoja ju njësore dim se familjet kanë kry kretë fëmijët edhe ju ka dosh një dokument ka lidhë kuno. Tash është rritë vetëdija edhe të femrat edhe të moshkujt që me njëherë lidhin kuror dhe nëse nuk ju shkon edhe zgjidhin kuror. Dërisa me heret jemi krenu dhe kena qenë në raport me shtetet tjera evropiane në shtetet sigurisht me pak divorce, tani me ndryshan edhe në gjukatat e Kosovës ka atë shumë raste duke pritur për të zgjidhur martesat, sa që ndodhë për kundër faktit që martesat me marveshje me propozim për bashkët ato janë shumë shpejt që i zgjidh gjukata, me gjithat e ka atë shumë, sa që edhe ato du të me prit në ratë. Unë e konsideroj se në këtë drejtim për të zgjidhë martesa janë disa faktor, edhe se dhe pse ligjë mbi familjen i Kosovës, si edhe ligje tjera, me qenë se është në frymen e ligjeve të gjitha shtetit bashkimit evropian, i ka kushtet e specifikume për çka zgjidhet. Është për arsye të sterilitetit, të shkeljes së besnikërisë, për shkaqet të smundjeve tjera, të mospërputhjeve, të botkuptimeve tjera tjera. Mirë po mund këti shkot, kur nështë pse nuk e ka para po edhe vetë ligji, tani, do me thonë, dorë zoti që e kena taj kalu, gjendjen e pandemis, mirë për edhe qështja e pandemis është vënë pa, edhe kandiku, dukshëm, sepse gjatë kohës të cilin e përjetun gjithë, pandemia, do me thone, ka shkaktu që është shumë normale, kjo mund të lidhet mandej edhe me faktoret ekonomik, me shqetësimet e mbjetesis e tjere tjere, ka shkaktu një dhunë brenda familjes, i kemi pas rastet, mirë për mandej kjo, edhe kjo dhunë më nuk po zgjidhet dhunat, kthehet pranë familje, po vazhdon me zgjidhjen e martesës. Kemi shumë raste, do me thonë tash është rritë vedia, nëse mojme të thonë, është rritë vedia dhe në atë kuptim që tani mo gruaja kosovare, qëfar do më usheko, ajo është e ngritun edhe me pranon gjithë shka të punoj, vetëm që ta ketë sa do pak një pavarësi. Dhe naturisht, pavarësia bon që edhe pse kjo nuk shkon favorin e familje, sepse nëse zgjidhet qatë shpejt martesa, dhe me thonë është një farë loj të rënditje, mirë po kjo pëndodhë, edhe me gjitha te unë mendoj për kundër faktit që në kuhën time si avokati ja kushtoj një kohë ko gjatë madhe, mas pari për pjekjes edhe për vojës që kam edhe jetësore edhe profesionale, që ti bindi qiftet që të bashkohen, për të mirën e fëmijës. Dhe të luan rolin e vendërmetësusë. E luaj edhe luaj kështu me qef, sepse dhe kam përvoj tani mos e nanës e gjyshe. Mirë po, me gjitha te prapi referuam me një fjalë filozofike, thotë më mirë një fund i dhëmshëm se një dhëmbje pa fund, sepse për kundër faktit që kur kena shpërbërjet familjes, gjithës e martesës, gjithmonë mund të them se viktimat, kështu figuratovisht për quj, janë fëmijet. Mirë po, me gjitha te, edhe ata fëmijë, nëse rritën ato kushte, ku ka gjithmonë tensione, ku ka raje, ku ka përbuzje, ku ka ata do të dalin në të ardhmen si rjedhoj e asë, naturisht mund të dalin fëmijë delikuent, pra ndaj edhe kjo ndodhë zgjidhja.
Çështja më e madhe që është në Kosovë është parësia se siç nuk kuptohet nga momenti kur bëhet lidhja kurorës, fillon domethënë llogaritet edhe pasuria përbashkët e bashkëshortëve. Mirë, po tani këtu kena problemin për shkak se çurtimet e trashëgimisë, bartja e trashëgimisë, bartja e pronës ndodh sidomos kur prindrit e sidomos te djalin Kosovë çështë mentaliteti, ata nuk e bojnë atë bartje derisa janë gjallë. Edhe gruaja për kundër faktit që mund atë shtëpi të punon e të kontributon ndoshta me 20 vite, kur vjen çështja te pjesëtimi i pasurisë së bashkëshortëve, pjesëtimi i pasurisë për bashkët, që unë e shof një spit shumë të madhe, sepse unë ballafaqohem me atë, atër kena problem sepse ai bashkëshort, ai burr, nuk ka diçka në emrin e tij, edhe është shumë problem për t'i thënë të grua, domethënë për t'i thënë gruas se ti përkundër gjithë kontributit që ke bëu de jure me letra që thënë për me kuptu më mirë shikues, është problem për të realizuar diçka. Nuk mund të themi gjithmonë që vetëm moshkët janë fajtorë. Ka shumë raste kur fajtorë, në atë kuptim femrat janë iniciuese. E kom raste kur moshkët janë shumë vendosur për të vazhduar martesa. Mirë, po në pjesën më të madhe dërmuese, domethënë femrat janë më shumë, nëse mund të them, jo viktimë, po ato të cilat e përjetojnë tronditjen e familjes me gjitha këto kushtet, të cilat i përmenda më herët. E kuptoj. Ndërkohë ju përmendet edhe një faktor shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me mirëqenien e familjes që është dhuna në familje. Dhe vetëm sot, në fakt, po dëgjoja që në 24 orëshin e kaluar, vetëm në Prishtinë kemi pasur 3 raste të raportuara të dhunës në familje. Pra, për 24 orë, 3 raste të raportuara të dhunës në familje, vetëm në Prishtinë. Dhe kush e di se sa raste të tjera fatkeqësisht janë duke mos u raportuar. Kjo është një e mirë, për shkak se edhe këtu është ngrit vetëdija, edhe kanë filluar. Kur po them raportimi dhunës familje, na nuk mund asnjëherë të pretendojmë domosdoj gratë. Mirë, po dur pjesa dërguese janë gratë, të cilat e prjetojnë dhunën familje. Po megjithatë është për ta guxuar fakti se aty ne ju ka arritni guxim tani më, edhe nuk e mbajnë atë dhunë brenda vetes, sepse më përpara ndoshta ka ndodhur edhe me lëndime, ndoshta edhe me shkurje fatale, edhe ka qenë mister çka ndodhi. Tani më i kanë thyë ato tabu, sigurisht e kanë bërë veten natyrisht, edhe pse tani më kena edhe mekanizmat edhe institucionet, sepse tani më fatkeqësisht, sidomos pas disa ngjarjeve tragjike që kanë ndodhur si rrjedhojë dhunës në familje, ku kanë pësuar edhe me fatalitet, megjithatë mekanizmat shtetërorë institucional janë ngritur në gjendje gatishmërie dhe tani më nuk neglizhohet ajo, meqense të përsosur nuk ka askund, po megjithatë është për ta guxuar fakti sepse dhuna familje më nuk mbahet brenda, pa ajo reflektohet edhe në këtë rast edhe gjykata edhe institucionet kompetente nuk janë ata që amnistojnë aq. Në një farë mënyrë dal nga dal po e shoh se sikur po e preventojnë s'paku në aspektin institucional. Dhe në këtë rast sigurisht edhe në gjithë procesin e divorcit luan një rol të rëndësishëm familja, përkraja familjare. Dikur ndoshta në familjet tona ka qenë, le themi, fundi botës nëse një çift të ndahet. Sigurisht. Ka ndryshuar sot ky perceptim? Ky perceptim ka ndryshuar sepse ka ndryshuar vet individi, vet qoftë djali, qoftë vajza, që familjen, sepse ata më drejt sa më përpara ka qenë ky problem e ka paraqit familja ndomat mos dom, që gjithmonë jetë ka qenë mendimi i familjes mëse bë këtë hap, prit pak, duro edhe pak, krit kena duru, dosh edhe ti me bu, tash ajo më është të kalu, ata nuk thejn ato, mirë po ka dhe shumë raste që une i përmendi aty ku e ka mundësin ti me përmes, nështëta mi ke përcjell, përmes rjetit tim Facebook, sepse bje një moment që më inspiron me shkru dhe t'i shërbej dikuj tjetër, është edhe një vërtet që familjet në qiftin bashkëshortor kanë shumë ndërhyrje, kanë shumë dikim, qoftë nga ana e gruas, qoftë nga ana e burrit. Edhe unë edhe gjithmonë kur thash kushtoj atë kohën time me çdo kush që ata të bashkohen, shumë raste, shumë raste më del që o ndërhyn motra e nuses, o ndërhyn nana djalit, e në këtë drejtim do duhet që familjet mos ndërhyn, t'i lejojnë ata, sepse vendosin vetë edhe të organizohen vetë në jetë, sepse askush nuk e përcjell askendin, vetëm veten, është e mirë t'i ndihmojmë, është e mirë t'falim, familja është e shajtë, është celule e shoqërisë, është e mirë t'përbim në atë kuptim, ma ndihmo në këtë drejtim i barti edhe përvojat e mija, në që se në sukseset e një personit që kam lexuar, nuk përmendet, po
Për shembull, unë kam jetu me, jetoj ende me plot dashni me artist. Edhe tash një jurist dhe një artist, dy bota që nuk takohen. Po unë ju kam për shtatë. Edhe jam fituse, marr shembull. Edhe këtë shembull i them, a mundini me gjetni mes të përbashkët? Edhe ka ndodhur për vojën time që tani më i kam miq, kemi arrit, domethënë, edhe të pajtuan. Po kur e shoh që nuk ka vend, atëri them mos humbim kohë, po e përvjedhim, po e bojmë padinë. Te lashja është më e madhja te fëmijët. Te lashja më e madhe është pandi. Zgjidhja martesës është më e lehtë. Kujdestaria jo, Problema është pastaj. sa janë pasojat. Kush do ta marr kujdestarinë e fëmisë? Alimentacioni, sidomos alimentacioni. A ka një Edhe rregull në plus Kosovë që e saktëson çështjen e e nuk e alimentacionit ka edhe kontrollon? çështja alimentacionit shkon sidomos tash nëse njëri partneri i besohet, tash më varet tjetri sa i ka kushtet ekonomike, Për më gjithsesi përballu. për me mbështet këto. Edhe një çështje është, ende nuk është ngrit vetëdija te na që mos përmbushja e alimentacionit, mos përmbushja e çështjes të kontaktit të fëmijëve, apo gjitha dispozitat që i parashef me gjykem, gjykata, çka duhet me bëu pala tjetër, ata nuk e sikur bëhen sikur nuk e njohin ligjin. A është Edhe vepër penale thot aty? natyrisht, më njëherë automatikisht kanë vepër penale. Po dhe në këtë drejtim pak ngecin prokurit kur bëhet Institucionet. kallëzimi penal. Po, se unë shoh plot çifte që i kam përfacu, i tham po unë ti kam sharu këto, që nuk e qare pa pagu alimentacion si shkurt të trop. Thot po ti e din, unë nuk kam. Po ti nuk i pa i fëmi, nuk është imi. Kum pas raste, kum përmend edhe përmes medjave të informimit, sidomos kur njerëzit nuk janë as ngritur, nuk i ka as mundësitë ekonomike, unë i kuptoj, është avullniti i tyre i brendshëm është shumë ta ndihmoj fëmijën e vet, po si ka mundësit, po çka um ka befasuar me shtresat e shkolluara, të ngritura, me e kum mundësi, pas e ndoshta kum pas për shkak të e kum pas inovacisë një të rast, pashurt. po kur më thotë, mu më duhen mjetet financiare për doktorat. E unë i thamë, kush është më i vlefshëm se sa fëmijët, doktorata apo fëmiju. E këtë drejtim, do me thonën, ka të lashe. Me ndëj, palët me ndojnë se ti nëse je avokate, ke po zgjidhjen e martesës, me cilin në marrë një akt gjykim, edhe është kry gjithë shka, ti je, me ndëj, gjithmonë argat e tyre dherim fund. Po e shfrydzoj telemediumin tonë, publik, edhe një mi u thonë, qështja alimentacionit, qështja besimit të fëmiju, qështja kontakteve, kjo mundet gjdo herë muri shiku. Kam praktik qytësore une që unë kam pas 2-3 raste kur edhe pse ju ka besue babajt në një kohë fëmit, tre fëmit, ka qenë një periud kohore kur nëna i ka kriju kushtet për fatin e mirë, orë të unë ka kërku edhe në bas të aty në kushteve ligjore që i ka përbur, gjykata mas një kohë ka ndryshua gjykimin edhe ja ka dhënë fëmit nanës. Apo është e kundër ta, mos të insistoj unë gjithmonë të femrat. Edhe të qështja e kontakte, vjen një periud kohore kur fëmit rritem, fillojnë me shku shkollë, edhe ata vetë mandej bëjnë trusni, qofte baba, qofte nana, të qështja kontakteve dhe dërisa atje fiksuat, thot kontakte bëhet gjdo dytë një avë prej të premtes dhe ndjelen, tash vjen vetë veti, ndryshojnë raportet, edhe në këtë drejtim, dhe me thonë, ka mundësi ligjore që ato mori paruaj akgjykim. Dhe për minutat e fundit. Se po mundona me fol shpejt kur mundosh diçka me përmbledh. Sigurisht, mi përmbledh për shkak minutave të kufizuar. Po doja ta përmbledhim bisedën me disa detaje nëse ka martesa të vrollshme, le të them, që martohen për një kohë shumë të shkurtër dhe më pasaj kur bashkëtohen e shohin se nuk janë për njëri tjetrin. Edhe një po duam të përmend më përpara ato i çusha martesa komerciale, mos tum kalon për emisionit. Kur njerëzit pa mundësi ekonomike për të zgjedhur, për të bërë zgjidhje ekonomike, shkojnë jashtë vendit edhe krijojnë martesa të reja atje, përkundër faktit që ata i thojnë për letra, po unë e kryj një detyrë mas pari morale para Zotit, edhe ligjore se ju thom grave kur vinë të unë, thom lene këtë muhabet se kur shkojnë këta në Zvicër, në Gjermani, Francë, nuk e dim që kanë dodhë. Tash ajo po vjen duke u rrudhë nëse mujtë them, duke u zvoglu, sepse më edhe këtu o ngritë. Do me thonë vedia. Ska më shumë artisa Te për letra. Të martisat e vrullshme, pa dosh t'i cenoj, e shof gjithmonë për lidhna me palët që më trokosin dirë, bëhen martisat të vrullshme të shpesht ta sidomos vojzat, qofte dhe djemë, që do mos të ashtërit shumë numri djemëve, i kërkesave dhe i dëshirave tyre që të lidhin kunur me vojzat që janë me prejarë dhe shqiptare, por që jetu i njashtë. Natyrisht edhe për të martu, me marrë një nusë edhe për të regullu dokumentacionin në mënyrë që në të ardhme të ka një mirqenje. Edhe këtu ka thyrje shumë të mëdha të mentaliteteve. Një, nga se familje diaspora jun që jeton jashtë,
Ata natyrisht e kanë një dëshirë të madhe se po e marrin një nuse, mirë po tani kanë ndryshu trendet shumë edhe mbrenda shoqërisë tonë kosovare, ose tjetra qoftë vajzat kur i marrin, qoftë djemt kur shkojnë atje, sepse tani po delin pas si kur nuk po shkojnë pri dashurisë me ditë kurorë. Po e tash, në këtë drejtim, aqë sa më ka interesu mua me kontaktu, tash e shof edhe po e marrim shambull edhe vajzat e që janë me prejardh dhe shqiptare që jetoj njerë, generata juvë medi, të cilat ju në rritë, 20 vjetë, 30 vjetë, kanë lindë atje, ato janë avancushëm, i është një pjesë shumë e shkollume, ka rarë rasti me qese kam qenë jashtë në Evropë, edhe ato e shofë se kanë bërë një thyrjet mentalitete dhe shumë mirë që kanë bërë, edhe ato e marrin ju për dërshirë të prendve tjetë të mëzdo një Kosovar, po e marrin kush ju pëlqen, një italian, një anglez. Ja u dënë zemra. Ja u dënë zemra që dhënë jam për ti për kra, sepse nëse lidhet martesa... Le tjetë pa imponim, si do që tjetë pa imponim. Ju dhe pa imponim, po tash du të kumë pas edhe rast e në gjukatë, kur baboj nuk e lejen, kurse si vajzën të martohet me një Slovjan, e bjen me dhunë Kosovë, dhe unë i thash, më falë, këtë vajzë kërë këtë qua, ti qëfar moshe ka pas, tha ka qenë një vjetë e gjysmë, thash po mirë, qka din kjo për luftën, qka din kjo le vajza, le të rjedh jeta si u pëlqen atyne edhe du të apranojnë qatë realitet. Natyrisht dëshira është gjithë se cilit gjithkush me marë lojnë e vetë, mirë po jo do mëzdo me gjithë një djallë për Kosovës edhe mi a imponu më martu vajza, sepse ti nuk e din kjo djallë i Kosovës apo vajza Kosovës, apo shkon pëse pedon, apo shkon për një interes tjetër. Pra ndaj ko shumë për plasje, andaj në avokatët gjatë verës më mirë mësë me shku në pushim fore, me tritë se në atërkosin shumë të zyre. Dhe jaku të kemi sot edhe në këtë ditë djelë, gati për të përgjigjur në pytje tona, si gjithmonë, falemderit shumë të ishe pjesë e programit tonë, që përveç komenteve dhe përgjigjeve, na jep edhe një energi pozitive, që si që e jep gjithmonë së harje në studio tona. Falemderit shumë ishe knatësi. Ishte knatësire të këja vazhdimisht të më ka për krasi, zëdhëm se policisë si qeveritare, edhe për 14 vite si avokate, më kalon hapsirë, e falenderoj edhe juve medi që i prej këtu tema të cilin nështë në këtë mëngjes sa do ku do dikush e gjinë vetën. Do janë socialet e gjinë vetën, pa tjetër. Falemderit shumë. Të ndëruar shikues, është koha tani të kalojmë njëherë në studion e lajmeve për lajmet e orës 9.